dit. Të janë përfriksu të partë tanë. Janë friku të partë tanë. Se edhe punën kure kanë bo për Allah janë tutë se peprishin. Me shka? Me pëlqimin e vetë vetës. Me pëlqimin e punës e vetës. Me pëlqimin e vetë vetës. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, thelathu muhlekat, tre gjona njeriu e shkatrojnë. E para, feshuhul muta, kopraci e papar. Kopraci e papar. Dormleth derin maksimal, ka shkatrojnë njeriu. Wa hawan muttaba, ndjekja e epshit, wa i gjabul mër i binefsih. Dhe e pëlqenja ban like vetë vetës. Bile aj, kur t'ja bojnë like edhe të qertë, flitiron. Ama aja ka bo Allahu like pik bëq. A të ka pëlqej Allahu. Kej dunjoja me të pëlqej, mus me të pëlqej dhe prën tonë. Allahu azze o gjelë s'ke kur gjon. Për ata e pitën ajshën thanë, kur njerëju konsiderohet e i keq. Tha kur njerëju mendon se ashtë të bo mirë. Që atare njerëja i keq. Kur njeri konsiderohet njeri keq, tha kur mendon se atë u bo mirë. Për njëri prej neve thot, e kam bo një punë për Allah. S'kam dash kur kush me ma dit, e as kam dash kur kush me lavdru. Mirë po, pa deshjen time njerës ma përmeni dhe ma lavdrojnë. Qka ma puna? Lavdrata në sinë të njerëzve nuk është haram krejtësish. Nuk ka gjithë një me lavdru dikan haram. Po nëse lavdrosh pa dash ti, gjithashtu nuk kash prej shenjë se ti je i nban pjesë në hadithin nga të shkatruarit apo që e pëlqen vetën tonë. Po kjo është mishdja Allahut para se me shku në akiret. Pe amerin Allahut ka thonë, ja Rasul Allah po ven dikush për la lavdron pa dash në. Shka në kjo punë? Ka thonë kjo është mishdja e muslimonit para se me shku në akiret. Për atë Khatijja radiallahu anha, pejgamberi Allahut kur u mbulu dhe iki, kur u taku me Gjibrilin u friksu, Khatijja e qetësoi zemrën e pejgamberit Allahut duke ja përmend të mirat e pejgamberit Allahut parasimve. Tha ja, Muhammed o i dërguari Allahut, mos u frikso, se Allahu nuk të lën pas dore, ti e ke ngjitë dorën të varfrit, ti e ke ndëru misafirin, ti e sjellë mirë me kojshirin, ti e ke bon këtë dhe këtë dhe këtë. Pra ati imam Nevoviu, kur flet në këtë hadith, dhe djetarë të cilët flasin këtë hadith, thot lavdërata parasive, që ka thonë pejgamberi Allahu, nëse shifni dikan që e lavdron diken parasime, hedhni dhe, ta është për qëllim ata që bon krije lart pas lavdratës tone, ata që i kanë dëshirë të lavdëroan e nuk ban pjesë për ata që nuk ka dëshirë të lavdërohet apo të përmenën. Mirë po Sufjanu Thauriu ju ka tutë edhe kësaj, ka thonë pe baj një punë për Allah, pe baj për fshet, mos ta din kur kush, tha shejtoni për mgacmon, deri sa peqes. Pe baj për dhamë e i vëqë unë edhe ti e dim, tamam, kur kush, unë e ti dhe Allah. Hajtë me një meqlis edhe një unit, edhe qedri. Deri sa ishte me një meqlis, një unit pa tregu një muhabet të madhë që e ka bohaj, një kontribut dinit Allah, ta i kishte pas galzu kejtve, pas thonë, mos i trego kërkuj. Da unë e tregova, thash kështu edhe kështu ka bo një unit. Pa e përmerë filonin, një punë modë, një unit tha dhe unë e di edhe një unit. Kjetëri tha dhe unë e di edhe një unit, e ati u banën dhëtë veta ishte konë qaj një unit. Qatë punë qaj e ka bo? Pra leo të ndërshëm, pa ata Sofjanë Thauriu tha, pe baj një punë për Allah, po tutna, që ta publikoj, se po tutna, se po marë hisën këtë të njo, po jesë në akiret pa kur qo. A zhvillu një betej. Beteja Demjatit. Ne dalin historian, ne të tregojnë që ka ka ndonë betejën e Demjatit, s'ka në shonë. S'ka transmitim për betejën e Demjatit. A dini pse? Se luftëtarët janë përbetu për Allah, që këtë punë që a i kanë bonë mos mi qitë. S'din këtë histori luftë e modhë, që kanë bo, që kanë kontribu, që kanë sakrifiku për Allah, nuk e din vetëm Allah.
Ndërsa njoni pak si ti pas gan lëki mënirën flamurin la ila ila Allah këtu të njëtë, ha? Ha? Një 5.000 foto i banë dhe thot trimi, trimi rral. Pra shkuni poezia për trimin që se ka posini juaj. Shkruani, lavdrone, pra lehet të ndërshëm. Pa ata janë të frikë, Sofiana Thauriu, ka thonë kër e kam bo një punë, të vike shejtoni nuk e like pa e publiku. Nuk i ke me kaqë, se shejtoni dorzohet? Jo, shejtoni nuk e le me kaqë. Nësë me ndoë se hajtë pengoj sot shejtonin, po ja baj qefin edhe ati edhe pe kri me ta, se mu ka bojnë për mi krije, po më rej për ditë. Kja baj qefin sot edhe u kri punë.